Çdo vit ato fitojnë shumë amaramente separash dhe nuk është për t'u habitur nëse shtëpitë e tyre janë një habitat i vërtet luksi. Vila Playboy në Los Angeles, aty ku Hugh Hefner, themeluesi i revistës Playboy, strehon leprushet e tij, thuhet të arrijë vlerën e 50 milion dollarëve. Ajo shtrihet mbi 2 hektar tokë dhe ka 22 dhoma, një qilar vere, një dhomë lojrash, një kopë zoologjik, fushë tenisi, një ujvar dhe një pishinë gjigande. Pavarësisht madhësisë, përsëri nuk është vila më e shtrenjtë e lagjes. Modelja Petra Eccleston pagoi 85 milion dollar për shtëpinë e Spelling, producentin e Beverly Hills 90210 apo Melrose Place. Madje mund të quhet falas nëse krahasohet me çmimin e saj fillestar që ishte 150 milion dollar. David Beckham mund të jetë tërhequr nga futbolli, por nuk ka nguruar të shpenzojë plot 73 milion dollar në shtëpinë e tyre më të re në Londër. Listës së shtëpive luksoze ushtohen emra si kampioni golfi Tiger Woods, i cili në vilën e tij 60 milion dollarshe, përveç pishinave dhe pistës së vrapit, përfshin edhe një fush golfi gigande, ku ai mund të praktikojë profesionin e tij. Ndërsa legjenda e internetit Bill Gates ndërtoi në 1997 në rezidencën private më të madhe në Shtetet e Bashkuara për 55 milion dollar. Oprah Winfrey vazhdon të kryesojë si një nga njerëzit më të pasur në botën e medias dhe kjo s'kishte si të mos pasqyrojë edhe tek shtëpia e saj. Bashkë me pronat e tjera, ajo zotëron edhe një vilë 85 milion dollarshe për të mos folur për fermën e saj në Maui, ku ajo kultivon fruta, perime dhe lule. Mbetet vetëm për të thënë që në ditët e sotme të jesh pjesë e botës së futbollit dhe spektaklit, me sa duket nuk paguan vetëm faturat në fund të muajit.